Nga tubimet e deri tek trokitje dermoder, fushata politike në Shtetet e Bashkuara është një garë në vetvete. Shumë njerëz i shohin zgjedhjet amerikane si një lloj Super Bowl-i zgjedhjesh apo zgjedhje si Kupa e Botës, pasi në to hidhen kaq shumë para. Sasia e parave në një fushat politike dhe frekuenca e zgjedhjeve amerikane në të gjitha nivellet e qeverisjes e kanë kthyer pozicionin e strategut të fushatës në një profesion të vërtet. I strategu Bob Schramm ka punuar në fushata amerikane dhe jashtë saj. Ne jemi në një fushatë të përhershme, kështu që njerëzve u duhet të jenë vërtet përkushtuar profesionalisht, të përfshirë dhe të mendojnë për këtë gjatë gjithkohës. Ai thotë se politikanët e huaj kërkojnë konsulent me përvojë në fushatat e sofistikuara amerikane. Biznesi i konsulencës politike ndërkombëtare u ndërmor në fillim të viteve 90 pas rënies së murit Berlinit dhe Bashkimit Sovjetik, thot këshilltarja politike Riva Levinson. Kjo është ajo që lejoj që biznesi i këshillimit politik amerikan të kalonte në vënde si Amerika Latina, ish Bashkimi Sovjetik, Afrika, sepse njerëzit filluan të kryojnë sisteme demokratike si pas modelit tonë. Schramm, i cili ka këshilluar politikan amerikan dhe disa në një mori vëndesh të tjera përfshi Britaninë, Izraelin dhe Kolumbinë, thotë se mesazhet janë kritike në çdo fushat, pavarësisht nga dallimet kulturore. Kur filluan fillimisht të punojmë në Kolumbi, stili i reklamave që mbizotronte ishte që kandidati për 30 sekonda të qëndronte para një turme gjigante dhe turmat broriste. Dhe ne u thamë, duhet të bëjmë disa reklama thjesht ku kandidati flet me njerëzit kokë më kokë për atë që premton të bëj. About what you're gonna do. Levinson ka bërë konsulencë në disa vende afrikane për më shumë se 3 dekada përfshi Liberin, ku ajo këshilloi Ellen Johnson Sirleaf, e cila u bë presidentja e parë e zgjedhur në mënyrë demokratike në Afrikë në vitin 2005. Tani shumë vende kanë fituar përvojë me fushatat dhe kështu strategët ndërkombëtar duhet të mprehin aftësitë e tyre. Nuk është e thjeshtë. Duhet të ofrosh diçka të vlefshme që ata nuk e kanë. Levinson thotë se kjo do të thotë punosh për integritetin e procesit zgjedhor, aty ku mund të ekzistojë korrupsioni dhe friksimi. Me përdorimin e gjerë të internetit dhe medjave sociale, këshilltarët digital si Georg Gregg janë bërë gjithashtu të kërkuar. Në disa vende në Azi, ke 100% popullatës në median sociale. Kur shikon të dhënat që të tregojnë prirje të tilla, duhet të ndryshosh strategjin në përputhje me rrethanat. Zonja Craig ka punuar si konsulente digitale në Azin Jug Lindore, Afrikë, Amerikën Latine dhe Evropën Lindore. Ajo jo vetëm që përkthen të dhënat në internet në informacion të dobishëm për fushatat, por gjithashtu ndihmon në gjetjen e postimeve dezinformuese. Unë do të thoja se gjëja numër një me cilën unë i ndihmoj fushatat është të kuptojnë se cili lloj sulmi në internet është domethënës dhe cili mund të ignorohet. Craig thotë se ekziston një prirje e shtimit të konsulentëve politik që dalin në shumë vende të botës, pasi biznesi i konsulencës politike rritet dhe ekspertët amerikanë nuk janë të vetmit në këtë biznes.